A do të bëhet Shqipëria Europa e Ballkanit me në krye Edi Ramën? Kaç naive pyetje. Rama ka tregu vetën, edhe tregon. Po pse kush? Çani Berisha, Ilir Meta. Do bëhet Shqipëria Europa e Ballkanit në krye kryeministrin? Po kivi Ilir Meta me Çani Berisha. Po u kapën koka do të thonë edhe Shqipëria bëhet. Po s'u kapën ato. Nuk bëhet. Po si do bëhet, bëhet. Do bëhet, a? Vedem që ose do pranoj dhe Evropa t'ikin si gjithë shqiptarët nga Afrika, nga Azia, nga Lindja, nga Juku, nga Perëndimi, të tëra janë të bëra me Ramën. Unë mendoj me që merrem edhe me shkrime, edhe duke parë gjendjen edhe politikisht, si bota e sheh, ne jemi vendi veçantë për mikpritjen, për ja si edhe tregon ky vit 10 milion njerëzve që kanë ardhur në Shqipëri. Edhe mendoj që përsëri kemi këtë veçori kaq të veçanta, edhe mendoj pse jo? I kemi edhe bota në një. A do të bëhet Shqipëria Europa e Ballkanit me në krye Edi Ramën? Asnjëherë. Ja. Ne si popull sikur na ka lënë brapa. Edhe sidomos dorën e tretë, u jam i katër, si jam 85 vjeç, po çmimet janë të larta, unë vetëm 120.000 lek morë, vetëm hilashet. Në radhë të parë, Shqipëria në të këto vite 30 vjetë demokraci ka patur shumë politikanë, të cilët ka menduar vetëm për interesat e vetë dhe jo për interesat e popullit. Dhe gjotëshi, për parti mua mos më folë, pse? Demokracinë do çdo njeri, po demokracia filloj në këmbët, jo në koka. Në kuptova. Ta mbili? Po sot ku jemi neve, me që kemi filluar nga këmbët? Neve jemi në shkëmbi kavajës. A do të bëhet Shqipëria Europa e Ballkanit me në krye Edi Ramën? As me Edi Ramën, as ma të që ka qenë, ma të që të vejnë. Shqipëria nuk pohet mu. Po në qofë se i kënë Ramën? Mor po të vinë, shoku Ramës do tjetë naj që të vinë, edhe shoku Saliut. Ata janë gjithë halka zinqirë, janë lidhë gjithë njëri mas tjetërit, edhe nuk e qënë njëri tjetën. Pa më shi se bëjnë gam si qenë në televizor. Po mi si mund të bëjët këtë vëndë, se ju e patë pashpres fara? Po pashpres fara, kështu do nge Shqipëria, cop, nuk regulohet. Mos u lodhë kote politika, se ajo është si punë asaj që sot e ke në shtratë nesës e ke.